Bashkëshorti dy djemt si dhe të afrëm të tjerë kanë mbritur në fshatin Gjerbës të Mallakastrës dhe kanë përcjellur në banesën e fundit të drita Saliajn, e cila u vra nga nipi I burrit, së bashku me dy shokët që kishin shkuar për ta grabitur. Hajir Saliaj, pas kthimit nga Greqia, shprehet se kërkon drejtësi për vrasjen e gruas së tij dhe thekson se edhe herë të tjera e kishte lënë vetëm në shtëpi dhe ishte larguar për në Greqi. Gjithashtu ai rrëfen edhe se si e mësoi ngjarjen e vrasjes së bashkëshortes. Tjetër në njësë në kretë të Greqis dhe e marrë në telefon dhe nuk më hape I telefoni. Pasim atë njoftoj vlaj madhë, kishtë ardhën me policinë në orën një të natës, njoftoj në mëngjes, djeva shumë se nuk më thanë. Ju jikë një të vinit shpesh herë? Jo, ta një në ndorit, në fund në ndorit kam shkuar. Dhe kishtë janë shumë herë. Është ne vetë. Kërë një njëftuar një besoci, e kështë e vërtet? E besoci? Jo, në tanë dhe autorët? Jo, në hanë që është tera e mbyllur dhe nuk është. Por kështë arë dhe kështë hapër dhe kështë jetë shpinë të këtyra shumë atere. Një të këtyra është nimi, është nipi. Po. Si sa e besoni, a dhe a do kërponi drejtësi dhe pse është nipi? Pa tjetër. Dhe fëmija po tishtë, daj krim, daj prindrit. Teksta fqinë që I kanë dhënë lamtumirën e fundit 50 vjeçare tregojnë se autori dyshuar I kësaj ngjarje 16 vjeçari Luis Saliaj ka qenë një djalë I shkathët, por edhe pak problematik. Edhe kunati viktimës, Mitat Saliaj, I cili I ka mbritur në fshat për të përcjellur në banesën e fundit drita Saliajn, është përballur me grabitjen e banesës së tij. Po ne s'dinim që ku më vesh. Edhe na dy kemi ngelur tashin për familje. Po më vesh policia që mori këta. Familje rregull. Nuk urmohet më. Familja ishte një njerëz që nuk e dahardhus që sermon ajo. Tipi hedhur. Po kalamat e sapo jashtë siç të mos rumi. Ato leshin. Kalamat ato leshin. Po jo për të bërë të arrit me këtë faza. Këtë krim, për këtë krim kështu. Është një familje pa ngatruar. Familje par, familje mirë. Është mirë, është keqja sta bën te kur. Ju keni të bëni apo jeni thjesht? Ne jemi Saliaj, po jemi vëllezër këtu, jemi Saliaj, siç janë ata, jemi dhe ne. Po ka qenë, grinda vetë sa u bë kjo punë kështu. Që në shpicaja, në puncaja, në halët e saja, familje mirë, djemë të mirë, hajri zotni. Ta shi shumë pak, se ne minë që këtë largua shumë pak, a I hedhur ka qenë që ku ka qenë I vogli për gëdhelu, po për këtë punë nuk dinim gjë. Para s'kam këtu, para maj para në para të njenë për bëngatë të dheqë. Kanë hapur dhera? Ta jo për shqirë të vanë. Kanë hirë nga të vanë I lartë? Të vanë lartë. Mund të kërë zuar mjellin në mbrapa. Mure e dorë në derë? Ndërë, po, derë se ka napur, dhe në hapon. Po në kanë hyrë. Ja, pa që përë. Ja, po në hyrë. Në tabani. Që në shkjo tabani, shëli. Po derë sabit? Jo, derë sabit se... Banesa e Luis Saliaj është bosh, nëna e tij është larguar prej frikës e akmarjes, ndërsa baba e tij, Adriani, është indaluar nga policia e Beratit dhe ndodhet në burg me akuzën e trafikut të lëndëve narkotike. Për ngjarjen makabër e cilën ndodhi në fshatin Gjerbas janë arrestuar 3 persona, 2 16 vjeçar dhe 1 26 vjeçar. Të tre kanë shkuar në banesën e drita Saliajt për ta vjedhur dhe më pas e kanë lidhur dhe e kanë hedhur në rezervuar, ku edhe ka gjetur vdekjen.